Policia e Kosovës ka arrestuar deputetën e vetë vendosis Albuena Agjiu. Ndalimi i ligjvënësës është bërë në dalit Prishtinës, ndërsa ajo ishte nisur të merrte pjesë në një tubim në Gjilan. Në njoftimin e saj, policia thekson se arrestimi shkryer në bazë të urdhër arrestit të lëshuar nga organet e drejtësisë pas hedhjes së gazit lociellës në kuvendin e Kosovës. E menjëhershëm ka qenë reagimi i vetë vendosis që e cilëson këtë si një presion të qeverisë Mustafa Thaçi ndaj opozitës, ndërsa ka theksuar se nuk do të ketë rreqje nga kërkesat që përfshin dhe zgjedhjet e reja. Kjo qeveri kriminale, PDK, LDK, Srpska, po e përdor secili mjet për ta shtypur opozitën që t'i realizojë projektet e Serbisë në Kosovë. Opozita e Bashkuar nuk do të ndalet deri në tërheqjen e marrëveshjeve të 25 dhe 26 gushtit. Nëse qeveria e Kosovës nuk guxon të tërheqë marrëveshjet, atëherë le të jetë në referendum dhe le të vendos populli i Kosovës për to. Nëse as referendumi nuk guxon ta organizojë, atëherë duhet që sa më parë vendi të shkojë në zgjedhje. Më herët policia e Kosovës ka arrestuar dhe ish liderin e vetëvendosjes Albin Kurti, deputet të AK-s Donika Kadaj Bujubi dhe mbështetës të opozitës.